Ke kategori tjetër. Si? Në radhë parë nuk dal lakurish në live, kur, hiq. Do më thonë, e kam i pak thyrë. E dyta, shokun unë o kam shok, edhe në qoftë se kam shok deri në vdekje kam shok, edhe në qoftë se vrahem, kush e Ke shok, ti ke shok atë? Ne, por sekond tani, a foli Ti ka vetëm një herë. emër, jo, vlla. Lutem. Ku Vetëm një ku diçka. bloku interneti. A jetë mi, vetëm një diçka dhe mos më ndërpret, lutem. A të më gjuhë. Unë e herë, kategoria jeme që është fukara i marum, se s'kam miliona, shokun unë e kam shok deri në vdekje. Në momentin që të prishem me shokun, shoqënia dohet vetëm me pushkën, lulet ballit, edhe për atë zot nuk e merr vesh kush në botë. Shoqënia jote, që këna pa, i ke hangër e pije nejt me vite me te, ke dale e ke degeneru e sha me gjithë vlla, e sot rritu jal pi bëthën, do me thonë, ti se dina jenë, si e dha në tokë, i këtë kategori unë nuk e kam. Po, kur nuk flas, me flas tjetër realitetin. O zotri, ke na e shit si shok i Aleksit e i dojit për vite. Ke dal për të i sha, prej në burgë të i O vlla, degeneru. o vlla, o shpirti, o shpirti, As mish, o zemra as ime. pesh. A e kupton O se zemra s'mas ime. mish as pesh? Sot vjen I të sekond, i sekond, i sekond, i sekond, i sekond. Në gjë timin. Ah. Give my netish, give. O Aron, hallet e tjetrit, o vlla. Po ja, Punët e po ja, tjetrit. po, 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 I minut, kategori, i si minut, një kategori i minut, e se plotë, put, o vlla, Aron, e i kategori sekond. zh. Ti? Ku ka kategori më zh se se një njëri si del e shok shapu shokun e vet publikisht. Okej. Në qoftë se kam një shok, A marove e din ti? se problemet me shoqëninë time unë nuk dal me ish degeneru shok në TikTok e nesër më ulpi bëthën. O je i Po, vendosur mos si je. A sheh se çfarë kategorie je ti çfarë jam unë? Ha? Tek familja, çdo gjë mund ma mundësh menjen. Ti vetëm menjes ma mundësh menjen për burrin. Rëpi. U ishe pak gishin prej mikrofonit. Për zotin fytyra jote nuk ka Ja po nuk fytyrë di me burrnie. ty, shok, Për di zotin, leve o vlla, të je shumë i lodhë vetë vetën. Beso me shpirt, je shumë i lodhë vetë vetën. Për zotin, ja bo qefin vetës, o vlla. Po do e marrësh veten qafë, më beso timin. Do marrësh veten qafë, rëp. O tim, Ha. që ka shokun thënë? Me të thënë drejtën, Po ju se më shaje, më srini tu shajder. Gjë, me të thënë drejtën, më vrafti lumi zot e kam fytyrën shumë tamël, me të vërtetë edhe marrojnë femnat për mua thonë je shumë dulce. Nuk e kam tip fytyrë kriminelit, as nuk jam kriminel mos e po qa jetën. Veç po ta themi diçka, gjë, po ta themi diçka. Si e ke që i bo komplimente vetës, o bu. Ja, pa Jo, të jam thënë se s'kam kështu, jo, fytyrën jam e ashtu, kriminelit. qa kjo? Veç po ta themi diçka, mos e po qa familjen, mos dal problem për mu, me mu, sa as mbirat mive me hin në vendin s'talon. Qashtu jam unë. Ti po më thu mu se s'ta mushi synin, edhe unë po të them. E. Kur mos si zotin problem me mu se më dekshin tanë rëpt as NATO-ja, mos i s'ta bëjnë çka ta bëjnë. Deri hish në birë të njënit gjejnë. Me pas problem me ty? Në qoftë se s'ta mushi menen, Me pas problem me ty? pasha familjen, pasha familjen në birë të murit me hiq gjejnë. A ta themi gjotë realitet, rop. Tu je me rëp shtëpi edhe bashkë për zotin e Si rop, më unë tremem notën, o vlla, ta them drejt, tremem notën, i mjë dyrë. o, Me ti, pas problem me ty, për unë fle me atë dy zot, rap, për shok. Për atë zotë tim. Me rëp pasha shtëpi. Zotin o tim. Eo, po ti e legani Aleksit, harrova, ti të pi bëthën dhe e shashe, ik më shok, unë humi kohë me ty kot.